Где фестиваль, да? Yeah.
kan du. Vad ska portar upp sig ska vi. Ja, chau, kvar lilla lilla. Kom till det passet. Bra, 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 Lidhe për pjesë dytë, si shë, më rrëmë të shikët. Po e portieri i kërë gjurë për të ullë. Në tojtë në brokë, në bërë. Në në gjithë. Fatale. Në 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 Ka dhe presidentin, ka dhe presidentin e vajtë.